Policia e shtetit vijon punë për kapjen e personave të shpallur në kërkim ndërkombëtar, është kapur të arrestuar një tjetër shtetës me qëllim ekstradimit drejt Italisë. Forcat policore të Komisariatit të Policisë Mirëditë, pas informacioneve të siguruar në rrugë operative dhe pas një pune të mirë organizuar profesionale në bashkëpunim dhe me Interpol Tirana, arrestuan përkohësisht me qëllim ekstradimit drejt Italisë shtetasin shqiptar të shpallur në kërkim ndërkombëtar SNL, 29 vjeç, banues në Mirëditë. Ky shtetas ishte i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane pasi gjykata e Romës në shkurt 2019 ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për vepër penale shkelje e ligjit mbi armët e zjarrit pa shikuar nga neni 110 i kodit penal, si dhe nenë 47 të ligjit mbi armët e zjarrit. Maksimumi i dënimit është 10 vite. Materialet i morë referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së Parlezhë për veprimet e mëtejshme.